Ju përshëndesim të ndëruar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Pavarësisht se taksa vendore ndriçimit publik paguhet, një pjesë e mirë e qytetit të Durrësit sapo afron mbrëmja zhytet në errësirë. Problemi është më I prit në lagjet periferike të qytetit, ndonse edhe zonat qendrore të tij vijojnë të kenë probleme me ndriçimin. Bizneset, si ai I madh ashtu edhe ai I vogël, duke përfshirë këtu edhe familjarët, shlyen detyrimet që kanë ndaj bashkisë së Durrësit dhe në këto detyrime bën pjesë edhe taksa vendore ndriçimit publik, por pavarësisht kësaj rrugët mbeten të pandriçuara. Ndriçimi është njëra prej taksave që qytetarët dursak e paguajnë rregullisht, por ndriçimi publik mbetet për fat të keq një koncept ende I panjohur. Kjo pasi më shumë se 50% e projektorëve ndriçues kanë dalë jashtë funksioni. Aksi kryesor I Shkozetit është pikërisht njëri prej më problematikëve në qytet për sa I përket ndriçimit. Pavarësisht faktit se bëhet fjalë për një investim të ri me më pak se 10 vjet jetë, pjesa dërmuese e projektorëve nuk funksionon, duke zhytur në errësirë një ndër lagjet e cila numëron mbi 20.000 banorë. Por problemi është për fat të keq I pranishëm në çdo lagje të Durrësit. Madje edhe lagje numër 1, e cila konsiderohet si pjesa elitare e qytetit, ka probleme me mungesën e ndriçimit, por nuk janë vetëm qytetarët. Por edhe bizneset, ato që paguajnë rregullisht taksën e ndriçimit, takse cila nuk I kthehet atyre në formë shërbimi nga ana e bashkisë. Aktualisht, një familje dursake paguan në një vit 200 lekë të reja për ndriçimin. Biznesi I vogël paguan një detyrim vjetor për 1500 lekësh, ndërsa biznesi I madh paguan 3000 lekë. Por të gjitha këto të ardhura duket se nuk mjaftojnë për të larguar përfundimisht terrin nga rrugët e Durrësit. Rajoni I Durrësit është I njohur në të gjithë vendin për bregdetin e tij dhe për potencialin e madh që ka si një nga zonat kryesore turistike. Por infrastruktura e dëmtuar në disa raste e pengon shfrytëzimin e plazheve, një rast I tillë është edhe bregdeti I sektorit Rinia, ku rruga e dëmtuar e bën thuajse të pamundur pritjen e pushuesve. Le të ndjekim materialin e përgatitur. Sektori Rinia njihet si një nga zonat turistike më të bukura të qytetit të Durrësit. Gjatë sezonit të verës ajo frekuentohet nga pushues të shumtë, të cilët ndjejnë kënaqësi të veçantë në këtë plazh të pasur dhe I mbuluar me pisha. Por problemet në degradimin e infrastrukturës do të sjellin si pasojë një mos interesim nga ana e turistëve nga viti në vit. Prej kohësh në këtë segment nuk është vendosur nga organet përgjegjëse, duke bërë që automjetet e shumta që qarkullojnë aty të hasin mjaft vështirësi. Ndruash rruga ka probleme. Është prishur fare, nuk kalohet. Të bën jetën skerr, ne paguajmë taksat për çdo makinë, si mos. Po ka automjetet, keni probleme? Jo, s'kemi probleme, automjetet konsumohen. Qose rruga është e prishur, ka si s'ka. Rrugën nuk ka nevojë me folun, ti e shekon vetë. Ban një rrugë, ose ta bëjë ai kryetari I bashkisë, një rrugë, ta bëjë këto, dhe të shikojë se si janë rruga. Kjo është edhe zonë turistike. Zonë turistike është, po nuk e lënë me po zonë turistike. Rruga skandal, ku kemë shku me këtë rrugë? Në vend turistika në një rruga pa asë menë se ka për të bëmë me këtë rrugë. Rrugën e shef, s'kena që të gojmë në, për ma kesë s'ka mo, 7 km rrugë janë prim bikalimi e në sektorin një, nuk kena detaje me dhonë se duket. Sezoni turistik po afron dhe është shumë e rëndësishme që ky segment rrugor të jetë brenda kushteve teknike që kërkon një rrugë. Personat që operojnë në dy tregjet industrial të Durrësit janë duke falimentuar. Fuqia ulët blerëse për shkak të krizës ekonomike dhe taksat apo detyrimet e tjera të papërballueshme kërcënojnë me mbyllje një sipërmarrje që aktualisht punëson më shumë se 1000 persona. Shumë prej tregtarëve kanë ulur qepenat dhe kanë dorëzuar licencat pasi nuk fitojnë dot as për të paguar qerat dhe taksat. 2015 është viti më I vështirë që ka patur ndonjëherë tregu industrial I Durrësit. Duke ju referuar dëshmive të tregtarve gjatë 3 muajve të parë të këtij viti, prognoza është shumë e zymtë dhe në horizontin e afërt dallohet vetëm falimentimi. Në qytetin e Durrësit operonin mbi 1200 biznese të vogla, por numri I tyre sa vjen e zvoglohet. Kërkesa e panegocueshme e kësaj kategorie ndaj pushtetit vendor të Durrësit
është klasifikimi nga biznesi vogël në shitsa ambulant, klasifikim ky që do të lehtëson të disi barën e rënd fiskale. Ja, zero, ja, u qova në kam, asë shitja si gjë, bosh. Rezikonë trektarët nga falimentimi? Pa tjetër, pa tjetër, gjysma e trektarët dhe gjithë, ja, mbyllë për para, mbyllë gjithë me radhë. Ju edhe përsa kohë do të vazhdojnë në të tilë situatë? Presim në zënimi gati drejt pensionit, presim që të afrohet pensioni. Shumë, shumë keqë, asë para dhe venit nuk bëjmë. Mund për shemë kam 2 muaj, s'kom bo asë 30.000 lekë gjira. Ja përfitim për 30.000 lekë gjira. Ma keqë s'ka këtë shkuj. Shqip. Po taksat e bashkisë, jeni në gjendje t'i paguani? Po me këtë gjendje t'i ka tregu, vështirë është jashtë masë. Shumë e vështirë është. Edhe taksat e bashkisë, edhe sigurime shëqnore, edhe venin e gjithë me halus, me talashët bëda. Me vështësi, me folë realitetin. Po të eshe me rajtë residush, pa vërtet është gjendje shumë rënë, ka 6 muaj jeni për faqin e zetës. Tim gjithë ditëm tu, kom robi nuk ka, është bo për t'i vërë qelsin për t'a mjullë fara, nuk shtyvet mo. Taksat për i rritë, ka ngritë e siguracionin të shitë thonë që da ngri nga 120 që ishte për 3 muaj dhe apoj 170, ti dërzojmë qelsat dhe. Kaqë, na mbaj bashkia me buks, tjetër gjësë. Të dhënat e publikuara nga Qendra Kombëtare e Licencimit në Durrës bëjnë me dije se afro 5% e këtyre bizneseve kanë dorëzuar tashmë licencat. Të njëjtin fat pritet të kenë edhe shumë të tjerë në një të ardhme të afërt. Respektimi të drejtave të njeriut nga institucionet shtetërore gjatë kohës që ato ofrojnë shërbimet e tyre për publikun, mbetet një detyrim që nuk duhet anashkaluar. Në mjediset e bashkisë Durrësit punonjës të institucioneve të ndryshme shtetërore, në nivel vendor, diskutuan mbi problematikën dhe sfidat që hasën për shkak të perceptimeve të ndryshme të identitetit gjinor dhe ati kulturor. Ambasada Pink, LGBT pro në bashkëpunim me bashkinë e qytetit të Durrësit, zhvilloi pranë sallës së këshillit bashkiak trajnimi një ditor konceptet LGBTI dhe ofrimi i shërbimeve miqësore. Aktiviteti u zhvillua në kuadër të iniciativës përmirësimi jetës së personave LGBT në nivel lokal komunitar dhe u ndoq nga një grup ndërsektorial me përfaqësues të drejtorive të ndryshme pranë bashkisë Durrës. Trajnimi u nda në disa pjesë. Në këtë takim, u diskutua në mënyrë më kritike, perceptimi kolektiv mbi orientimi dhe identitetin gjinor, duke vënë theksin tek mungesa informacionit në programet arsimore, si dhe në keq informimin dhe keq interpretimin e identiteteve LGBT. Drejtori ambasadës Pink, Artan Karoli, shprehet. Ideja e kësaj është që të fuqizohen personat të cilët të punojnë në institucione publike dhe në këtë lloj mënyre në qoftë se ka raste të cilat janë persona LGBT, LGBT, njerëzit të cilë punojnë në këto institucione din të komunikojnë dhe din të kanë atë mënyrën për të sjellur më mirë, do më thëna, si të them, janë të trajnuar për të sjellur dhe për të përballur me rastin. Ka rezultuar rastet e tila në qytetin e Durrës? Normal që rastet e tila kanë në çdo qytet, si me policinë, si me shkollat, si me institucionet, dhe normalisht që ka dhe momente ku mësuesi nuk ka aftësim për të përballur me një rast të tillë, kështu që është tepër e nevojshme që personat ku punojnë si publik, të cilët punojnë në institucionet të tilla, të kenë aftësim që të dinë të komunikojnë dhe të dinë të përballen dhe me çështjen. Gjatë këtij trajnimi, pjesëmarrësit diskutuan në mënyrë konstruktive çështje si martesa, adoptimi, lindja e fëmijëve përmes fekondimit in vitro, diskriminimi i vajzave dhe grave në tërsi dhe pasojat e rënda të diskriminimit dhe përjashtimit. Përmes pranisë së ekspertëve të shëndetësisë, u vënë në pa edhe problemet që lindin në shëndetin fizik të personave, çka shkaktohet gjerësisht për shkak të frikës për të identifikuar, mungesës së informacionit dhe paraqitjeve.
Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Ristani ka deklaruar sot se kryeministri Edi Rama ishte i mirë informuar për akuzat e vrasjes së kryer nga deputeti Mark Froku. Sipas Ristanit, më datën 8 janar dhe më 23 janar në Tiranë kishte mbërritur nga Belgjika i gjithë dokumentacioni për akuzat e vrasjes dhe me urdhër të Ramës këto dokumente ishin mbajtur të fshehura. Bllokimi i këtyre dokumenteve sipas sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike lidhet me dëshminë e Mark Frokut në favor të Ilir Metës për akuzat e ngritura ndaj të fundit nga deputetit Tom Doshi. Skandalet e këtij pushteti që punon me krimin dhe për krimin nuk kanë të sosur. Një fakt i tmerrshëm doli përsëri në dritë dje që tregon se deri ku janë zhytur në skemën kriminale Edi Rama dhe Ilir Meta, në lidhje me akuzat se kryetari i kuvendit ka porositur vrasjen e dy deputetëve. E kanë mbajtur të kapur dëshmitarin kyç, Mark Froku, i kanë dhënë imunitet e mbrojtje në kundërshtim me ligjin, derisa ai dha deponimin në favor të Ilir Metës. Në 8 janar të këtij viti, kam rritur në Tiranë dokumenti Interpol Belgjikës për shpalljen në kërkim ndërkombëtar të deputetit Mark Froku për akuzat e drejtësisë belge për vrasje. Me urdhër është mbajtur në sirtar në zyrat Edi Ramës këtë dokument. Me 23 janar, Interpol Bruxelles ka sjell material shtes duke ri përsëritur kërkesën për kërkimin dhe kapjen e deputetit Mark Froku. Sërish zyrtarët Edi Ramës nuk kanë bërë asnjë veprim. Vetëm më 18 mars, pasi Mark Froku e kishte dhënë dëshminë në prokurinë në favor të Ilir Metës, lidhur me akuzat ndaj tij për porositjen e vrasjes së dy deputetëve, Policia Shqiptare ka aktivizuar shkresën për kërkim ndërkombëtar të deputetit mazhorancës. Për të mbyllur këtë skandal të paimagjinueshëm, drejtori i policisë ka shkarkuar dhe ka ndaluar dje drejtorin e Interpol Tiranës, Artan Baraktari, dhe një specialiste në këtë drejtori, duke u përpjekur për t'ia lënë fajin atyre. Kjo është një përpjekje e turpshme dhe dëshpëruar për të nxjerrë të larë autorët e vërtet të bllokimit të urdhit të Interpolit të Brukselit. Dhe përpjekja e turshme vjen sigurisht nga Rama dhe nga Meta. Ata penguan drejtsinë e një vendi themelues të Bashkimit Evropian vetëm për të deformuar hetimin ndaj kryetarit të parlamentit, duke kapur dëshmitarin kyç dhe duke tentuar fshehjen të vërtetës mbi akuzën më të rëndë të këtyre 25 viteve të fundit. Ky është një akt kriminal i padëgjuar më parë, për cilin ka përgjegjësi dhe duhet mbaj përgjegjësi të drejtë për drejtë kryeministri dhe ministri i brendshëm. Ne kërkojmë llogaridhënie të plot për bllokimin e urdhrit të Interpolit të Brukselit. Ne i kërkojmë prokurorit të përgjithshëm të nisë një hetim të shpejtë dhe të thellë për të vënë urdhrusit e fshehjes së kërkesës së Interpolit të Brukselit përpara drejtësisë. Ne inkurajojmë sigurisht partnerët tanë ndërkombëtar, palën belge, të nxisë transparencë dhe të kërkojë zbardhjen e kësaj ngjarje kriminale. Me këtë fakt, Edi Rama i ka futur duar të thellë në procesin e hetimit të ortakut të tij Meta, por kësaj radhe nuk do t'ja hedh kollaj. Kjo është një sprov sigurisht për ligjin, për drejtsinë, për demokracinë, për vendin tonë dhe i cili s'mund të mbahet peng i skemave kriminale të Edi Ramës dhe të Ilir Metës. Lidhur me këtë çështje, Partia Demokratike ka kërkuar sot edhe dorëheqjen e ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edmond Spahu ka deklaruar se ministri i brendshëm dhe kryeministri kishin ndjenjë për kërkesën e ardhur nga autoritetet belge dhe kishin përdorur atë sipas interesit të tyre në procesin hetimor ndaj Ilir Metës. Partia Demokratike nën dritën e këtyre fakteve të bëra publike ditët e fundit dhe pas dorëheqjes së drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit thekson se duhet të largohet edhe ministri i brendshëm Sajmir Tahiri. Numërusi i parë në zgjedhjet e 23 qershorit tregoi sot se është gati të bëjë gjithçka për të marrë në mbrojtje shefat e tij, Sajmir Tahiri dhe Edi Rama, duke marrë mi vete përgjegjësinë për një prej skandaleve më të mëdha të policisë, që është fshehja e kërkesës Interpol Brukselit për deputetin Froku. Por kjo është një përpjekje e dëshpëruar. Gjithkush e di, çdo qytetar i vendit e di, që për kërkesën e Interpol Brukselit ka pasur dieni ministri i brendshëm, ka pasur dieni kryeministri. Atyre madje u ka leverdisur kjo kërkesë dhe kanë shfrytzuar për të kapur dëshmitarin kyç Mark Froku për ta përdorur sipas interesit tyre në procesin hetimor ndaj Ilir Metës, i akuzuar për porositjen e vrasjes së dy deputetëve.
Fsheja e kërkesës Interpol Bruxellit nuk mund të bëhej pa urdhrin e Sajmir Tahirit dhe Edi Ramës. Ata janë përgjegjësit e vërtet, autorët e vërtet të këtij akti të rënd në kundërshtim me ligjin. Ky skandal i padëgjuar më parë ka dëmtuar policinë, shtetin, demokracinë dhe imazhin e vendit tonë. Vetëm transparenca e plot, llogaridhënia e plot, përgjegjësia e plot e Edi Ramës dhe Sajmir Tahirit është përgjigja e duhur ndaj kësaj situate pa precedent. I pari që duhet t'jap dorëheqjen sot është Sajmir Tahiri. E pas së deklaratave të një pasnjëshme të Partisë Demokratike, ministri Brendshëm Sajmir Tahiri ka reaguar duke i quajtur ato shpifje. Madje Tahiri ka theksuar se ndaj Partisë Demokratike do të ngrihet edhe një padi penale. Ndërkohë Tahiri nuk e komentoi kërkesën e opozitës për dorëheqjen e tij, por ka vlerësuar dorëheqjen Artan Ditit nga detyra e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit duke e konsideruar atë shprehje të përgjegjësisë së tij morale. Por unë dua teksoj fort këtu para jush. Përgjegjësinë morale që drejtori përgjithshëm i policisë shtetit Artan Didi ka marrë sot duke u dorëhequr për dhënë mesazhin e fort dhe të qartë të dinjitetit të policisë shtetit që ne po rilindim ashtu siç presin qytetarët. Marrja e kësaj përgjegjësie prej tij është akti kuptim plot i vullnetit tonë të përbashkët për ndërtuar mes 1001 vështirësive objektive, po edhe ashtu përballë plot pengesave artificiale të politikës së baltosjes, frymën e lishmërisë, modelin e transparencës dhe moralin e mos fshehjes përpara përgjegjësive që duhet ta mishëroj çdo punonjës i policisë shtetit. Përpara kësaj pasqyre të pastër, modelit tonë të ri për policinë e shtetit, e kam fare të pamundur të mos shpreh neverin më të ndjerë ndaj atyre që vazhdojnë të luftojnë egërsisht për ta kriminalizuar policinë e shtetit dhe qeverinë tonë me shpifjet nga më shtazaraket. Ata që deri dje manipulonin skena krimesh, prova e dëshmitarë, mohonin krime të ndodhura në mes të ditës, shpiknin komplote e puçe me gazetar, e me prokuror, e me president dhe me opozitar, po e po, sot bubullojnë se Mark Frokun e pas ka mbrojtur qeveria për ta përdorur si dëshmitar të rrem. Ju njoftoj se edhe për këtë do të çojmë më njëherë kallëzim penal, qoftë unë, qoftë kryeministri i Shqipërisë. Do të njohim tashmë me informacione nga rrethet të ndryshme të vendit. Qytetarët e Klosit nuk janë as pak të kënaqur me situatën politike parazgjedhore dhe kërkojnë që qeveria të tregohet më e vëmendshme ndaj problemeve të tyre të përditshme. Njerëz të ndryshëm të pyetur se çfarë presin ata nga zgjedhjet vendore të 21 qershorit, theksojnë se ata duan që cilësia e jetës së tyre të përmirësohet, ndonse jo të gjithë janë optimistë se kjo gjë do të arrihet. Në prag të zgjedhjeve të reja vendore të cilat do të zhvillohen me 21 qershor, qytetarët e Klosit ndajnë mendime të ndryshme sa i përket prishmërisë prej tyre. Ata thonë që nuk kanë nevojë të shohin se si zihen apo arrestojnë politikanët njëri tjetrin, por politika të kthej syt nga populli dhe hallet e tij. Por ka nga ata qytetarë që thonë se zgjedhjet e ardhshme vendore duhet të nxjerrin një drejtues që të punojë më shumë për qytetin e Klosit, i cili ka nevojë për hapje të vendeve të reja të punës, të përmirësoj infrastrukturën rrugore e të tjerë. Nga zgjedhjet e ardhshme vendore në presim as gjë të mirë, për arsye se qeveria është në luftë me njëri tjetrin dhe ne nuk kemi hajër për këtë punë. Për arsye se janë të luftuar se si të dajmë paret, nuk është dënimi Mark Frokut për të qetësuar popullin, po për të shkatërruar popullin. Këta nuk na duhen ne se kush dinohet politikon. Politikon kanë hollat e veta, nuk kemi hollat tonë. Këtu kënë është bërë asnjë gjë. Çfarë i mungon qytetit Klosit? Qytetit Klosit i mungon gjithçka. Gjithçka i mungon qytetit Klosit. Gjithçka. S'ka gjë që si mungon qytetit Klosit. Kanë bërë një gjë dhe këtu e kanë shtruar me zhavor, kujtojnë se kanë shtruar me asfalt. Asnjë gjë s'ka në Klos. Çfarë
Përse për këtë për qytetën e Kliosit, të pak të në bëjnë rrugën që i kam se për që ndu të saptu makinat para gjames. Bravo tjo, të jo. Një ndu të saptu makinat para gjames. E këtë të ne, që të di bëjnë? Për unë nëzër, a që të ndreshë i njumë shinka, a dhe që më së ndreshë shkosh këtë gjerit. Gjithë të arshme, e ka popli vetë. E gjithë vetë popli drejten e kuja votën, vare që sa punë bëjnë qeveria, shteti. Presim për një ardhë matë mirë, për një qeveri matë mirë, që të punëjnë, popli këtë nevej për punë, për një jetes matë lëndër, matë ardhë matë mirë. Qytetarët e tjerë nuk preferuan të flasin për politikën, e cila si pas tyre, ajo nuk i shërben as pak komunitetit, por vetëm vetvetes. Dhuna ndaj grave nga pjestarët e tjerë të familjes është një fenomeni pamohueshëm i realitetit tonë të përditshëm, por në qytetin e Elbasanit përmes një projekti të financuar nga Bashkimi Europian, Shoqëria Civile dhe autoritetet shtetërore janë bërë bashkë për të luftuar këtë fenomen përmes fuqizimit dhe rritjes së pavarësisë së grave. Në kuadër të projektit fuqizimi grave viktima të dhunës në familje, Forumi Gruas Elbasan zhvilloi networkun e radhës me përfaqësuesit e institucioneve vendore. Ky network ishte i pesi në renditjen e projektit dyvjeçar, të financuar nga Bashkimi Evropian, që ka për synim ofrimin e mbështetjes për gratë dhunuara në qarkun e Elbasanit. Në takimin me përfaqësuesit e institucioneve vendore, Forumi Gruas fillimisht prezantoi arritjet për vitin që lan pas, duke vënë theksin kryesisht arritjet për këtë vit. Përfaqësuesja e Forumit të Gruas, Nertila Tola, tha se është e rëndësishme që të gjitha institucionet të japin kontributin e tyre për të minimizuar fenomenin e dhunës në familje, kryesisht për dhunën që ushtrohet ndaj grave. Megjithëse në këtë drejtim janë shënuar hapa pozitiv, Tola e shet arsyeshme vijimin e bashkëpunimit dhe ndërgjegjësimit të grave të dhunuara mbi të drejtat e tyre. Ky takim është mjaft i rëndësishëm për luftën kundër dhunës ndaj grave, si dhe mbështetjen e viktimave në gjithë qarkun e Elbasanit. Në këtë takim kemi përfaqësues institucionesh të ndryshëm, publik dhe jo publik, si dhe prezencën e medias, për të bërë sa më publike punën e cila është mjaft e rëndësishme për të luftuar këtë fenomen. Ndërkohë që ne në këtë takim do të paraqesim rastet më të vështira që vijnë pra në forumin e gruas Elbasan për post shërbimeve që ato marrin nga forumi. Problematikat e grave janë në të shumta kundrejt shërbimeve pra që ne ofrojmë, ndaj është e nevojshme bashkëpunimi me të gjithë institucionet e tjera, të cilat japin kontributin e tyre, të cilat luftojnë domethënë bashkë me ne për të minimizuar luftën që atyre ose problematikat që atyre i krijojnë. Përfaqësues të institucioneve dhe organizmave që kanë në fokus gratë ofrojnë mbështetjen e tyre për minimizimin e dhunës në familjet shqiptare. Më së shumti ata e vënë theksin te pavarësia që duhet të gëzojnë gratë, pasi vetëm në këtë mënyrë kanë më të thjeshtë të shkëputen nga dhunuesit e tyre. Qendra Kulturore e Fëmijëve në qytetin e Elbasanit ka vijuar kalendarin e veprimtarive të veta duke hapur një ekspozit me punimet e 70 piktorëve të vegjel. Ekspozita është hapur në mjediset e teatrit Skampa, ku vizitorë të shumtë kanë shijuar punët e talenteve të rinj. Në fakt, sipas edhe vetë drejtuesve të Qendrës Kulturore të Fëmijëve, aktiviteti pritet të shërbejë pikërisht promovimit të talenteve të reja në rrugën e gjatë të artit të pikturës. Qendra Kulturore e Fëmijëve zhvillon një aktivitet në teatrin Skampa, duke ekspozuar pikturat të fëmijëve të kësaj qendre. Tematika ekspozitës ishte e dua pranverë në qytetit tim, ku në të kanë marrë pjesë rreth 70 fëmijë të moshave të ndryshme. Sipas drejtorit të Qendrës Kulturore për Fëmijë, Martin Kushi, ekspozita ka për qëllim promovimin e talenteve të reja. Sipas tij, ekspozita e sotme është vazhdimësia e një sër ekspozitash të tjera që ka zhvilluar Qendra Kulturore për Fëmijë. Tematika e ekspozitës sotme është e dua pranverë në qytetit tim. Ekspozita sotme është vazhdimësia e një sër projekte që kishte Qendra Kulturore gjatë këtij muaji, pas karnavaleve që u zhvilluan, pas kampionatit për vajza, Kupa Luleve, pas konkursit krijimtarisë letrare, përfundojmë sot me ekspozitën e Qendrës Kulturore të Fëmijëve. Janë rreth 70 fëmijë që kemi në kursin tonë pranë Qendrës Kulturore, janë goxha talentuar dhe shpresoj që të vazhdojmë kështu në këtë ritme. Këto janë pikturat e mia, punojnë në Qendrën Kulturore me mësuese Anitën. Kemi bërë 3 herë ekspozitë, po, e treta herë. Jam pjesëtare e Qendrës Kulturore për vizat, kursi i vizatimit, kam bërë këto piktura. Më pëlqen shumë të vazhdoj edhe për pikturë, ndoshta në të ardhmen bëhem edhe një arkitekte.
Aktivitetet të tilla vinë në mbrojtje të talentave të reja, ku atyre u krijohet mundësia të promovojnë punët të tyre për publikun elbasanas. Zhvillimi i konkurseve është një nxitje për këta të rinj për të punuar sa më shumë në fushat përkatëse. Do t'ju njohim tashmë me informacionet e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Panairi ndërkombëtar i Verës tregoi se ishte një sukses i vërtet pasi shërbeu për të promovuar edhe më tej industrinë italiane të prodhimit të verërave. Rajoni Puljas përfaqësoi me një pavion të veçantë duke sjell kështu edhe produktet e veta tradicionale. Ndërkohë panairi shërbeu edhe për të promovuar agroturizmin, një sektor ky me potencial të madh dhe ende të pashfrytzuar plotësisht. Panajiri ndërkombëtar i Verës dhe i disiluesve italian në edicionin e tij të 49 këtë vit ka njohur një sukses të vërtetë sa i përket promovimit të prodhimeve italiane, si të verërave, ashtu edhe të pijeve të tjera të distiluara. Krahas promovimit të këtyre produkteve, panajiri ka shërbyer edhe si një forum për promovimin e vet Italisë, mjaft e njohur në botë për cilësinë e lartë të kësaj kategorie pijesh. Krahas prodhuesve të shumtë në panajir kishin ardhur partner, agent marketingu dhe importues nga mjaft vende të botës për të parë nga afër prodhimet e reja që ofron kjo industri italiane. Pulja, duke parë rëndësinë e panajirit, ishte përfaqësuar me një pavion të veçantë ku krahas kantinave të shumta të verës, të pranishëm ishin edhe mjaft nga autoritetet vendore. Kjo i shërbeu edhe krijimit të lidhjeve të drejtpërdrejta me tregun evropian dhe me gjerë, por jo vetëm. Nxitja e agroturizmit ishte një tjetër objektiv shumë i rëndësishëm për të cilin panajiri ofroi mjedisin e takimeve dhe nxitjes së vizitorëve nga vendet e tjera evropiane drejt Italisë. Jugu i Italisë vitet e fundit ka zbuluar potencialin që ofron agroturizmi, potencial i cili tashmë duhet shfrytzuar gjithnjë më shumë. Athina kërkon një kompromis të ndershëm me kreditorët e saj, kjo ka qenë deklarata që kryeministri grek Alexis Tsipras bëri para parlamentit lidhur me situatën e borxhit të Greqisë. Ne kërkojmë një kompromis të ndershëm me partnerët tan, por mos prisni që ne të nënshkruajmë një dorëzim pa kushte. Për këtë ne jemi sulmuar pa mëshirë, por kjo është arsyeja për të cilën shoqëria na mbështet, theksoi kreu i të Majtës Radikale para parlamentit. Alexis Tsipras, kryeministri i Greqisë, ka deklaruar dje se kërkonte një kompromis të ndershëm me kreditorët e vendit, pa qenë i gatshëm për të gjitha koncesionet dhe duke gjykuar gjithmonë të nevojshëm një rinegocim të borxhit grek. Ai është shprehur se ne kërkojmë një kompromis të ndershëm me partnerët tan, por mos prisni që ne të nënshkruajmë një dorëzim pa kushte. Për këtë ne jemi sulmuar pa mëshirë, por kjo është arsyeja për të cilën shoqëria na mbështet, theksoi shefi i së Majtës Radikale para parlamentit. Ndërkaq qeveria e tij programoi dje në mbrëmje një debat në parlament për të bërë bilancin e marrëveshjes së parë të nënshkruar mes Athinës dhe kreditorëve më datën 20 shkurt. Zbatimi i marrëveshjes që parashikon zgjatjen me 4 muaj të dhënjes së kredive ndërkombëtare i kërkon qeverisë të paraqesë një listë të re reformash. Kryeministri gjithashtu konfirmoi se i kishte paraqitur institucioneve kreditore një listë reformash reale që do ta bëjnë Greqinë një vend modern. Mes masave Tsipras citoi luftën kundër kontrabandës së cigareve, mashtrimit me TV verifikimet mbi depozitat bankare jashtë të vendit. Një marrëveshje me Iranin mbi përdorimin e teknologjisë bërthamore mund të hap vatra të reja lufte në Lindjen e Mesme. Alarmin e ka dhënë koordinatori i Bashkimit Evropian për kundër terrorizmin gjatë fjalimit të tij para eurodeputetëve në Parlamentin Evropian. Sipas tij, një prej arsyeve më të rëndësishme të terrorizmit në Lindjen e Mesme ishte frika që ndjejnë shtetet sunite ndaj rritjes së ndikimit të Iranit. Kur kanë mbetur pothuaj më pak se 24 orë nga përfundimi i afatit për arritjen e një marrëveshje për programin bërthamor të Iranit, diplomatët po shfrytëzojnë maksimalisht kohën e mbetur në Lozanë të Zvicrës për gjetjen e gjuhës së përbashkët. Njëri prej përfaqësuesve të Iranit në këtë takim, zëvendës ministri i jashtëm, u shpreh se të dyja palët kanë ende çështje të rëndësishme për të diskutuar. Shpresojmë që negociatat të mbyllen të martën ose të mërkurën, por për këtë nuk ka garanci. Mbeten ende disa çështje për të cilat të dyja palët duhet të arrijnë marrëveshje, tha në këtë takim zëvendës ministri i jashtëm i Iranit, Sayed Abbas Araghchi. Por Araghchi tha se po bëjnë të gjitha përpjekjet për një kompromis mes palëve. Ai ka vjuar më tej duke shtuar se ne nuk jemi në gjendje të themi nëse jemi pranë arritjes së një kompromisi, por jemi optimistë dhe do të vazhdojmë përpjekjet tona.
Ndërkaq, diplomatët pohojnë se Teherani ka shfaqur vullnetin të paksoj numrin e centrifugave bërthamore në më pak se 6.000 dhe të dërgoj pjesën më të madhe të rezervave të uraniumit të pasuruar në Rusi për magazinim. Nga ana tjetër, fuqit botërore që po negociojnë me të, Britania, Kina, Franca, Rusia, Gjermania dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë duke shqyrtuar mundësinë që regjimit të Ajatollahëve t'i lejohen provat bërthamore për qëllime mjekësore në një kompleks nëntokësor. Por Izraeli është kundër çdo marrëveshje mes komunitetit ndërkombëtar dhe Iranit sa i përket programit bërthamor të këtij të fundit. Marrëveshja që po diskutohet në Zvicër është kritikuar mjaft nga Izraeli. Në ato pikë sa janë cënuar edhe marrëdhëniet e ngushta me Shtëpinë e Bardhë. Irani vazhdon të këmbgul në rinovimin e teknologjisë për pasurimin e uraniumit, veprim ky që nëse bëhet në nivele shumë të larta mund ta bëjë uraniumin të përdorshëm edhe në armatime bërthamore. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër ju mund t'i drejtojni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë mirupafshim.